ka që dojnë t'i arrin dy rezultate në një. E presin në Ramazani, sepse gjatë gjithë vitit e kanë pamundshme t'jen disiplinuar përsa i takon kësaj, dhe duan t'arrin rezultate. Ma djetë dikush është shumë i rep në këtë periud. Jo vetëm që nuk hanë, po hanë në minimum. Si ti qasen kësaj, doktor? Unë mendoj që në spari nga aspekti mjekësor dhe nutricionistik, kjo emision është dashtë të organizohet ndoshta një dy javë më herët. Mi bo gati. Po, në përgatitjet. Në kalimin në muajin e Ramazanit, e agjërimit, është një stres për organizmin. 11 muaj ke shku, je ushqy si ke muajt, ke pi kur ke muajt, tash po kalon në një muaj ku ka rregulla. Direkt. Disiplinë. I zhdashtën që organizmi të para përgatitet një të paktën 2-3 javë më herët. Si, në çfarë mënyre? Të fillon me agjërime të herpashershme. Ata që pinë kafe shumë, të shmangë, të lajnë kohët e vonshme të kafës, të rallojnë numrin e cigareve që pijnë, sepse më mirë është mos mu pi fare. Kur të hynë në muajin e Ramazanit, prapë organizmi gjithmonë është në nënshtrum streseve të ndryshme. Tash po agjeron 2-13 orë, po vje koha iftarit, duhet pasur kujdes si po e then agjerimin, si po e prish agjerimin. Çka i mungon organizmit? I mungon uji, i mungojnë lëngjet, duhet bëhë hidratimin organizmit. Pra së pari, uji. Mirë po hidratimi nuk guxon të bëhet me lëngje që kemi shprehit të marrim lëngje çfarë do qofshin, aq më keq gazume, gazirume po apo tjera, për shkak se lëngjet përmbajnë diku 8-10% karbohidrate. Ato absorbimi ty në zorë është i vënshëm, për kundrazi tërheqin lëngje në zorë dhe nuk bëhet absorbimi rehidrimi si duhet. Për këtë arsye, më e mira mënyrë është pijet ujë thjesht. 1-2 gota, më e preferuar është 2 gota. Të mirë 1-2-3 kokra hurme. Pse hurme? Pse i ka gjithë mikro-makronutriantët, i vetëmi frytë që i ka gjithë mikro-makronutriantët. Pastaj, në Ramazani nuk ka të bëj vetëm me agjërim. Kemë dhe faljet namazit. Faljet namazit në akshamit. Kje dhanë organizmit një me të kalu stresin e thyre se agjërimit. Pije një supë, pije një, haje një salat, mos fi ushqime kalorike në kohën e iftarit. Pra thonit, mos hajt vakti me një herë, jo, iftari, po pak ma nga dalë. Jo, nësë një mjë me ndërprerje. Është edhe praktika. Ma e preferumja është që deri në syfyr të hajt 3 herë. Darka, darka që preferohet, aja të jetë ndame për iftarit. Mos tjetë dark. Që aja darka që mendojmë, është mund tjetë një drejke ditëve të sotit, kur si e ma gjërushëm, e që i shdash të hajt pas namazit të taravis. Pak ma vonë. Pa e te pru. Gjithmonë të zbatohet edhe ajeti kuranor, hani pini, mos e teproni. Lukthi si lukth. Në fakt, kjo është kundër asaj që shohim ne, po, se të gjithë i bim bukës me një herë. Pastaj në syfyr të shkohet me një ushqim tjetër, i cili nuk guxon të përmban ambëlsira. E tani, nuk guxon të përmban kafeinë. A duhet jetë ushqimi i syfyrit më i forti apo jo, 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 më i lehtë? Jo, në asnjë mënyrë më i forti, jo. A ndoshta vetë një gotuj. Ushqimi i syfyrit duhet të përmban ushqime që tretën lehtë, nuk t'japin shqetësime, që të mujsh me ba dhe një gjumë pas syfyrit të rahatëshëm. Të mos shkakton etje, të mos përmban karbohidratet thjeshta, për shkak se dëbjen në gjendjen e hipoglikemis, kur ndjenja uris të ajmëros shumë aherët. Të mos përmban pijet kafeinizume. Isha në një emision në një hoqë, s'poj përbendin cili, apo më thotë në syfyr pa pijun e qaj rusje, kafe,